Unë jam Krenari Leshi, vin nga shkolla Milenium i 3 në Prishtinë. Shkolla jonë partnere në ACES është shkolla Albanët nga Tirana. Kolegët e mi nga shkolla ishin të informuar që nga fillimi për këtë bashkëpunim me shkollave dhe për këtë projekt dhe që në fillim të japëm mbështetjen e tyre. Nxënësat që në fillim ishin shumë të entuziazmuar, tani janë edhe më shumë pasi që pohen punën e projektit dhe të arriturat e tyre. Ne të gjithë mësuam që nëse dëshirojmë të arrim diçka, atëherë ajo është e mundur me shumë punë dhe angazhim. Unë fuqimisht i inkurajoj të gjitha shkollat në Kosovë të provojnë dhe të aplikojnë në projektet ACES i ofran, pasi që aty do të gjejmë mbështetjen e duhur dhe po ashtu do të kenë mundësi të krijojnë një partneritet shumë të mirë me shkollat tjera në rajon. Secili vend në Evropë ka të mirat e veta dhe ofron eksperienca të ndryshme, andaj ky lloj i projektit të ofron mundësinë të ndosh përvojat e tuja me dikën tjetër.